Banka njohur bën veprimin e pabesueshëm, u fal borxhet klientëve dhe... Një bank e njohur në Kanada ka fshirë borxhin e kartave të kreditit të klientëve të saj. Bëhet fjalë për JP Morgan. Merreni si një dhuratë, u ka thënë banka. Vendimi i bankës lidhet me mbylljen e aktiviteteve që lidhet me kartat e kreditit në Kanada. Zëdhënësja e bankës shpjegon. Chase ka vendosur të dalë nga tregu kanadez i kartave të kreditit. Banka ka vendosur të fshi bilancin ekzistues për të kompletuar daljen e saj.